jo pak arrestime VIP-ash të njohur në fushën e krimit dhe me goditje të grupeve kriminale që mendoheshin se ishin të paprekshëm, policia dhe Ministria e Brendshme ka lëshuar sinjalin se asnjë lloj kriminaliteti nuk mund të jetë i mbrojtur. Endërsa shumë dosje zvariteshin në prokurori, në pak kohë policia nisi ekzekutimin e tyre. Emra të njohur në botën e krimit arrestohen. Policia u vë prangat një liste të gjatë personash të shpallur në kërkim për krime të rënda, vrasje apo trafiqe të paligjshme. Vetëm nga 1 shtatori deri më 25 mars arrestohen 72 persona të shumë kërkuar. I njohur si Generali, Nehat Kulla u prangos nga forcat rëneja gjatë një operacioni sekret në banesën e tij. Në këtë aksion kapet dhe i vëllai Bashkimi, i cili akuzohet për vrasjen e një komisioneri të Partisë Demokratike në zgjedhjet e Trekorrikut. Zyrtarisht, Generali akuzohet për armbajtje pa leje, ndërsa dyshohet edhe për vrasje. Një tjetër arrestim spektakolar ishte ai i 6 antarëve të njërit prej grupeve më të sofistikuara kriminale të qytetit të Durrësit, atij të drejtuar nga Lulzim Berisha. Në kurrikulumin e saj, kjo band ka dhe rekrutimin e vrasësve me pagesë, me të dyshuar kryesor Selman Hetin, Spartak Kalthin, Alban Nelin dhe Elvin Hoxhosmani. Dhe nëse prokuroria do të arrijë të bindë gjykatën se 4 nga të prangosurit janë vrasës të paguar, atëherë do të regjistrohet rasti i parë që policia dërgon në qeli një kontingjent të tillë. Grupi që besohet se ka të tjerë që duhen dërguar në pranga aktualisht ka të arrestuarin Drit Doklen, njërin nga shefat, si dhe dy eksponentë rëndësishëm të bandës, Altin Ollonin dhe Ardian Sulemanin, ndërsa është ende në kërkim kreu Lulzim Berisha. Në muajt janar dhe shkurt, policia goditi bashkëpunëtor të tjerë të bandës Lushnjës, duke arrestuar 5 prej tyre gjatë operacionit Laguna. Vazhdimi i këtij operacioni synon shkatërimin e plotë të kësaj bande, fundi së cilës duket fare i afërt me vënien në pranga të Aldo Bares. 58 nga të arrestuarit e aksioneve më të fundit të policisë ju hoqën listës së të shumë kërkuarve. Të gjithë akuzohen për vrasje me dashje. Mund të përmendim Albert Huqin, Besnik Brakën, Agim Dogjanin, Aldo Ndocin, Tristan Aslanin, Ilia Lushën, Sirian Alin, David Daviden dhe Ardian Shkurtin, persona të cilët prej kohësh i fshiheshin drejtësisë shqiptare. Për herë të parë, policia duket se arrin të koordinojë punën e sektorëve të saj të zbulimit dhe goditjes së grupeve kriminale. E gjithashtu mund të thuhet se Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit duket se kanë zhveshur petkun politik që jo në pak raste është bërë pengesë për goditjen e krimit në vend.